Isli Islami, Orin e Bia ja dy prezantuesit simpatik të emisionit të mëngjesit Wake Up. Dysha prej kohësh është përfolur për një lidhje mes tyre. Asnjë reagim nuk kemi marrë nga Isli dhe Ori, pasi ata kishin preferuar të mos i komentonin këto thashë theme. Por së fundmi, Isli ka qenë i ftuar te Rudina dhe mes shumë gjërave, ai foli për herë të parë dhe për marrëdhënien e tij me moderatoren bukuroshe. Ori është ashtu siç duket në ekran. Ashtu është edhe në të vërtetë. Është komode, është e qeshur. Tha Isli dhe theksoj se ajo është një mikesh shumë e mirë. Dër personat e parë që shonë në mëngjes është Ori dhe jam e fat që kam çfarë të shoh. Me këtë deklarat, ai hodhi poshtë gjithë thashë themet duke na treguar se ata janë vetëm dy miq dhe koleg shumë të mirë.